Ditën e djeshme, Këshilli Bashkiak I Durrësit zhvilloi mbledhjen e radhës. Një ndër projektet vendimet e miratuara ishte për një ndryshim në vendimin e Këshillit Bashkiak nr. 127 datë 24/12/2020 për sistemin e taksave dhe tarifave vendore në qytetin e Durrësit për vitin 2021 në lidhje me dhënien në përdorim të palestrave të shkollave të arsimit 9-vjeçar dhe të mesëm për zhvillimin e aktiviteteve sportive pas programit mësimor dhe në ditët e pushimit. Sipas relacionit të komisionit, tarifa e përcaktuar do të jetë 200 lek për orë, ndërsa struktura përgjithëse do të jetë qendra ekonomike e arsimit. Të ardhurat do t'i kalojnë bashkisë Durrës. Kryetaria e bashkisë Durrës, Emiliana Sako, e pranishme në mbledhje, sqaroi se tarifa vendosur, e cila është relativisht e ulët, do të shërbejë tërësisht për investimet në këto shkolla. Nuk kjo është bërë një ndarje sipas njësive administrative, pasi është një projekt pilot, u shpreh kryebashkiakja. Këto ambiente, të cilat janë kryesisht sportive, palestrave, i vendosim të hapim dhe komunitetit, duke dhënë mundësi subjekteve private të licencuar të konkurrojnë dhe të kemi një garë për të përzgjedhur oraret apo shkollat se ku duan që të aplikojnë. Tarifa që kemi vendosur është relativisht e ulët, do të shërbejë tërësisht për investimet në shkollë, pra aty këto fonde, sado modeste që të jenë, do të shkojnë në rehabilitimin më tej të këtyre ambienteve sportive të përdorura në shkollat. Nuk kemi bërë një ndarje me njësi administrative, pikërisht sepse është pilot, kryesisht kërkesa është për sa I takon në qytetin e Durrësit. Ndërkaq, është kërkuar subjekteve që do të operojnë në këto shkolla një ditë në javë për të punuar falas me komunitetin e zonës. Nga ana tjetër, kemi kërkuar që subjektet të cilat do të operojnë në këto shkolla, pra do të përdorin fushat e objekteve, do të kemë dhe një ditë në javë si detyruese për të punuar falas me komunitetin e zonës. Kështu shpresojmë që do të funksionojë. Kemi kërkesa kryesisht në shkollat e reja që janë ndërtuar në qytetin tonë, dhe ato që gjenden në qendrën e qytetit, pasi edhe densiteti është më I lartë I banorëve. Kështu që me fillimin e aplikimit të kësaj praktike, do ta shkrim ato më gjerë në njësitë e tjera administrative. Ambientet që pritet të shfrytëzohen nga subjektet private dhe që I përkasin institucioneve arsimore në Durrës janë sportive, ndërsa interesi më I madh I shfaqur është për godinat e rindërtuara pas tërmetit të 26 nëntorit 2019.